Mami më tha, sot ti je bërë si Gjorgjina. Po unë tha, kush jam? Po vajza Gjorgjinës, e tash normalisht. Nesër në Shqipëri si përcaktohet një fat dhe një qershi tjetër mbi tortën e madhe të Partisë Socialiste, e cila në fakt i ka mëshuar në gjithë këto vite të ardhmes. Por kjo video përveç se për numrin 5, shkon për Julinda Dhamen, e cila i ka treguar të gjithë vlerat e saj qytetare përgjatë gjithë ciklit dhe kalvarit të viteve, duke i shërbyer jo vetëm vendit, institucionit, qytetarëve, por dhe njerëzores brenda që secili duhet të ketë dhe duhet të mendojë pasi çohet nga karrikja e pozicionimit. Julinda Dhame dhe numri 5 është ajo çka na duhet për të shkuar drejt të ardhmes europiane botës.